Pak para pak minutash ka mbërritur në Selin Blu, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemadhi dhe zoti Shpëtim Idrizi, ata pra ndodhen në një takim me kryedemokratin Lulzim Basha, ndërkohë që pritet për diskutuar rreth çështjes më të nxehtë të momentit, pikërisht pikës e cila duket se ndan palët, është e vetmja pikë që ndan palët nga një marrëveshje përfundimtare për reformën zgjedhore. Në fakt raport të vësh që në krye të herës ka mësuar se e vetmja pikë pra që palët kanë një mosdakordsi është administrata zgjedhore, ndarja e komisionerëve por edhe vëzhguesve që në fakt partitë vogla aleate pra kërkojnë edhe ata vëzhguesit e tyre në qendrat e votimit. Kjo duket pra se është edhe një çështje për cilën Basha do duhet që të diskutojë hera herës edhe me aleatët, ndërkohë që do duhet edhe ti informoj këta të fundit në lidhje me zhvillimet, le të themi kështu përsa i përket reformës zgjedhore, një draft i cili është hartuar dhe tashmë 11 pikat presin dakordsinë ndodhe në tavolinën e kryetarëve të dy partive kryesore në vend le të themi kështu për të firmosur përfundimisht dhe për të arritur një marrëveshje përfundimtare. E kuptoj, ndërkohë diçka përsa i përket le të themi partive të vogla. Pyetja që ngrihet është, do të bëhet seriozisht pa kënaqur, është e qartë. Por a kanë filluar të artikulohen, të shprehen pra se çfarë ata kërkojnë, se sigurisht janë aleat tradicional me apo pa peshë që mbetet për të diskutuar, padyshim që kanë të bëjnë pra me mbështetjen ose jo që mund të japin apo një thyrje apo një ftofje pra liderit kryesor. Çfarë ti ke arritur të zbulosh në këtë aspekt, ose çfarë ka prodhuar këtë diskutim, ose qoftë edhe duke lexuar qasjet, kush janë aleatët më pranë zotit Basha gjatë këtyre ditëve? Se dakord, ne themi Monika Kryemadhin dhe zotin Mediu, por ka ndonjë qasje tjetër? Janë thirrur të gjithë, çfarë mund themi Daniela? Po në fakt Daniela do më duhet të risjell edhe një herë një kujtesë, një intervistë që ka dhënë për Report TV ditën e djeshme zoti Agron Duka, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste, ku ka theksuar se për partitë e vogla opozitare do të ishte në favor që të kishte një ndryshim sistemi, çka nuk kupton që lë të hapur mundësinë për të kërkuar, le të themi kështu, lista të hapura, ndërkohë që nga ana tjetër ai ka thënë se kryedemokrati Basha do duhet pra që t'i ketë pranë vetes aleatët në mënyrë që të ketë një fitore, le të themi kështu, në zgjedhjet në çfarëdo lloj kohe që të zhvillohen ata. Ndërkohë që në takimet e her pas hershme që aleatët kanë patur në Partinë Demokratike, kanë qenë kryesisht zoti Mediu, zoti Idrizi dhe zonja pra kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemadhi, ajo e cila ata të cilët kanë qenë praktikisht më shpesh në Selin Blu dhe kanë diskutuar me kryedemokratin Basha. Faleminderit. Presim atëherë çojmë se çfarë do të prodhoi edhe dita e sotme, se kjo mbetet në fakt për të bërë, ne shohim hap pas hap, ka apo s'ka konkluzion, pastaj është në dorë të politikës. Ndërkohë të falenderoj dhe në këtë moment e përgjithë sa ne kemi ndarë së bashku nga zhvillimet politike, por dhe kronika, e cila kanë zënë pjesën kryesore, pa harruar këtu në fakt edhe të dhënat për Covid, ju mund të na vizitoni në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com. Janë lajmet kryesore hapasapi, kronika zëvendim kryesor, pritshmëria për zhvillimet politike, çfarë ka prodhuar në këtë orët e fundit, e keni gjitha me detaje, të dhënat për Covid, por ju kujtoj se mund ta ndiqni nëse jeni pra edhe në udhtim në live stream. Publicitet, rikthehemi pas pak.